Arrestimi i Vangjush Dakus për dy akuza periferike krijoi dyshimet në opinionin publik se ai po favorizohet dhe amnistohet për përfshirje në tjetërsimin e votave në bashkëpunim me organizatat kriminale, siç sugjeruan përgjimet e dosjes së famshme 339 të publikuara nga gazeta gjermane Bild. Ish-kryetari i bashkisë së Durrësit akuzohet për një leje ndërtimi të dhënë në vitin 2011, si dhe për një tender me dëm ekonomik 180 milion lekë të vjetra. Në lidhje me këtë episodin e dytë, prokuroria e posaçme që akuzon Dakun se ka kryer likuidimin e faturave, megjithse ishte në dieni se shifra e tenderit ishte e fryrë dhe nuk duhej paguar. Në një situatë saktësisht të ngjashme gjendet Armando Subashi, i cili vijon të shijojë mandatin e kryebashkiakut të Fierit i pashqetësuar nga SPAK. Në dhjetor të 2016, Këshilli i Ministrave caktoi vlerën 460 milion lekë të vjetra për shpronësimin e tokës, ku do të ndërtohej landfilli i Fierit. Subashi ishte i pari që konstatoi se vlera ishte rreth 160 milion lekë të vjetra më e lartë, pasi po shpronsoi tokë arë me çmimin e tokës trual. Pas disa komunikimesh zyrtare me Ministrinë e Mjedisit në mars të 2017, sekretari përgjithshëm i asaj kohe, Alqi Bllako, e njofton Armando Subashin se kishte një lapsus dhe duhet të shpronsonte ish-pronarin me vlerën e tokës arë dhe jo trual, pra vlera që duhet të paguante të Subashi duhet të ishte më e ulët. Por kryebashkiaku i Fierit, megjithëse ishte në dieni të vlerës së gabuar, ka paguar të gjithë shifrën 460 milion lekë të vjetra, shumë kohë pasi ishte vënë në dieni të gabimit në llogaritje. Sipas të dhënave zyrtare, Subashi ka paguar faturën e shpronësimit me 4 këste, duke nisur nga korriku 2017 deri në shkurt të 2019. Këto fakte gjenden në dosjen hetimore të prokurorisë speciale për inceneratorët e Fierit. Nga ana e prokurorëve të posaçëm nuk është ndërmarr asnjë hetim për Armando Subashin, megjithse dëmi që i ka shkaktuar shtetit është thuajse i njëjtë me atë për të cilën u arrestua Vangjush Dakun i Durrësit.